Por 180 ditë më radh, Partia e Lirisë xhuroi inceneratorin e Tiranës për treguar se çfarë ndodh me mbetjen në Shar. Deputetja e kësaj force politike, Monika Kryemadhi, gjatë një komunikimi me gazetarët deklaroi se pamjet e marra për gjatë periudhës korrik 2022 deri në janarin e këtij viti tregojnë se në Shar bëhet vetëm groposja e mbetjeve. Për këtë proces, Bashkia e Tiranës paguan 29 euro për tonë. Për të mbështetur akuzat për korrupsion në inceneratorin e Tiranës, Monika Kryemadhi solli shembullin e Bashkisë së Shkodrës, e cila për groposjen e mbetjeve në landfillin e Bushatit paguan vetëm 1600 lek, ndërsa qytetarët e Tiranës paguajnë 29 euro për tonë. Më pak ta në qofë se kanë pak moral, është që sot Drejtësia Shqiptare duhet të bllokojë pagesat për inceneratorin e Tiranës dhe të marrin administrim që këto para thash, më e pakta vjedhin 15 euro për ton plerash, më e pakta. Duke bërë që të njëjtin proces e bën Bashkia Shkodrës që depoziton në Bushat. Kryemadhi akuzoi kryetarin e bashkisë, Erjon Veliaj, si përgjegjës për inceneratorin e Tiranës. Firma Erjon Velis, që për spakun nuk ekziston ndoshta dhe për drejtsinë shqiptare nuk ekziston, është kjo firmë e cila i ndryshoi fatin koncesionit korruptiv të inceneratorit Tiranës, ku për 30 vjet qytetarët e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë do të paguajnë një proces korruptiv. Kryemadhi gjithashtu i bëri thirrje SPAK-ut të zbardhë çështjen e inceneratorit të Tiranës. Nëse SPAK-u nuk reagon, mua nuk më mbetet gjë tjetër vetëm të dal të protestoj përpara SPAK-ut për një fakt të tillë, sepse këtu nuk mund t'i mbylli dot më syt as SPAK-u dhe as një ndërkombëtar që kërkon të mbrojë Erjon Velin apo Edi Ramën. Deri tani prokuria e posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit ka mbyllur hetimet për inceneratorin Elbasanit dhe të Fierit, por ende nuk ka dalë me konkluzione për inceneratorin e Tiranës.